Kuti Xhaferi. Pra, gjykata ka njohur një Luzim Bashën si kryetar. KQZ-ja po ashtu dhe pret që ai t'i dërgoj dokumentacionin e plotësuar. Ju vet, kë keni kryetar? Kë njihni? Unë nuk e njoh Luzim Bashën si kryetar. Nuk e njihni Luzim Bashën si kryetar. Dhe kam qenë maksimalisht i angazhuar që ai të jepte dorëqen e parevokueshme. E gjithë problematika që prodhoi dhe argumenta për zotin Bushati që të gjykonte kryekomisionerin e zgjedhjeve që nuk vepron sipas bindjeve, ka të bëjë me faktin që kryekomisioneri që duhet të sillet vetëm në interpretim të ligjit u sol si politikan. Ndoshta mund të jetë frymzuar nga zoti Listani që ke fituar në Skype se ka qenë kryekomisioner dhe tani është në politik, po ai nuk e ka kohën. Pra Celi Bashi aty duhet sillet si kryekomisioner dhe u sol si politikan. Bëri interpretime politike, duke thënë që unë mendoj që partia duhet jetë këtu dhe ka është e dyta apo e treta herë që mbart qëndrime politike edhe në mbledhjet e tjera. Kur duhet sillet? Dhe unë mendoj që normalisht nuk është e pëlqyeshme që ishte i ftohtë fare, duke vendosur edhe kufizime për grupimin tjetër, duke thënë që ishte i pa interesuar që edhe nëse këto dy grupime nuk regjistrohen në zgjedhje, që mendoj që shkon në unison apo si reflektim i asaj që ka thënë kryeministri Rama kohë më parë në një nga emisionet televizive kombëtare, kur krejtësisht i papërgjegjshëm tha që ne kemi alternativën tonë dhe nuk ishte fare interesuar apo nuk e quante problem për fajësimin në këto zgjedhje dhe të alternativa opozitare. Që tregon sjellje tipike e një regjimi që kontrollon diçka dhe i disinteresuar. Edhe sjellja e Celi Bashit shkoi në unison dhe në reflektim të këtij qëndrimi. Pra, opozita do marri pjesë si Çeço, po dhe po nuk mori pjesë. Mirë, do ta komentojmë edhe qëndrimin e Edi Ramës më vonë. Jo, jo, meqense ju sepse lidhen gjërat. Jo, zotin Basha thatë nuk e njihni si kryetar. Kë njihni zotin Ali Behaj si kryetar? Zoti Ali Behaj është një politikan i komanduar apo për të kryer disa funksione. Dhe mendoj tani po hidhet më shumë dritë që ka qenë një farë keqdashje e zotit Basha për t'i lënë gjërat që të rrjellin në këtë mënyrë, për të prodhuar shumë argumenta, sikur s'u tha edhe nga Bushati që aktualisht de facto sot gjithçka kontrollohet nga është zëri më i fuqishëm opozitar brenda harkut të djathtës shqiptare, zoti Berisha. Pse? Sepse si duket Basha nuk paska lënë dorëqen, i paska lënë gjërat në ky grupim pamarësisht se mori një rezultat që thonte diçka më 6 mars, është rrudhur, se si duket pas ka një skenar rikthimi të zotit Basha që për mua është krejtësisht i papranueshëm. I papranueshëm. Pra ju nuk e pranoni krejtësisht i papranueshëm Luzim Bashën të rikthehet në mënyrë të padiskutueshme se nuk është zgjidhje. Nëse themi që Berisha nuk e zgjidh dot, shumë më tepër Luzim Basha nuk e zgjidh dot, dhe nëse do të rikthehet, jo për të shërbyer kauzës opozitare, po për t'i shërbyer sistemit, dhe unë personalisht, me sa kam në dorë, do bëj maksimumin që ai të jetë i pavlefshëm për sistemin. Për sistemin. Dhe një pyetje të fundit, përpara se t'ja jap fjalën zotit Shehu. Po përgjat gjithë këtij një viti, nga momenti kur Luzim Basha dha dorëheqjen, që është një fakt i njohur publikisht. Nuk e paska dhënë për dorëheqjen. Po pra, jo, dua të them këtë, a nuk duhet kishit bërë ju përpjekje grupi parlamentar, deputetët asaj partie që të regjistrojë kjo dorëheqje që Gazmend Bardhi në funksionin e sekretarit partisë përgjithshëm ta regjistronte dorëheqjen e zotit Basha në gjykatë. Pra të kishte marrë një formë ligjore kjo të prerë. Unë mendoj që aktet procedurale mendoj që shërbejnë si argumenta që jo si nuk qëndrojnë, por që lënë në hije problemin më mallor. Çështja shtrohet që mbasi dha dorëheqjen Luzim Basha, dhe me 6 mars ky lloj grupimi pati një farë rezultati dukshëm më të dobët se rezultati i zotit Berisha, apo pati një farë rezultati, si duket prezenca e zotit Basha nga Tore Drin, dhe ato lidhje dhe prezenca që ka shfaqur, kanë pasur një farë influence dhe diktati dhe e kanë çuar këtë grupim në rënje, Me 10 qëndrime të mia, që s'kam dashur të bëj publike në mbledhjet e grupit parlamentar, kam kërkuar prezencë dhe përfaqësim. Dhe nëse un kam kritika për zotin Berisha, kam respektin maksimal për mënyrën si angazhohet, për energjinë që ka, gjithkush mund të thotë që e bën 100% për interesin e tij personal, nuk ka politikan që nuk ka interesat e tija, po bravo i qoftë për moshën, për angazhimin e gjitha politikan. Ne i kishim gjitha mundësit dhe nuk u shfrytëzuan. Dhe ky grupim është rrullur. Dhe qoftë është lënë që ky grupim të shërbej, që të kthehet Luzim Basha, për të shërbyer brenda sistemit, unë e quaj krejtësisht të papranueshme. Të papranueshme.